larguat kur ju edhe ju trokite në derë? Çfarë ndodhi? Po. Morë edhe fëmijët, edhe dolët jashtë. Po, shkova ka qenë dikon 10 ose 15 metra distanca prej dhomës mive. Edhe prej atuj, do më thonë, i kam marrë fëmijët ashtu dot si kanë qenë, do më thonë prej gjumit, në pijama që ish kanë qenë, kemi zbrit poshtë, bora dhe shiu nuk kam pasë ndalën kur. Ka qenë temperatura shumë t'ulta, pra ka padur bore dhe shiu? Temperatura ka qenë minut 2-3 muaj me thonë, deri minus 4, mirë, po borë non stop ka ra. Ftoft ka qenë non stop. Dollët poshtë, çfarë ndodhi? Ishin njerëz të traumatizuar, ishin njerëz... Gjithsesi, atje njerëz ishin shumë traumatizum, kem dalë prej hotelit, na kanë shërby me ujë dhe me copë e shkira për me qitë mbi kuk. Sa katë që ishte hoteli? Ishte 9 katë, 4 banimi, plus lobo, dikon 11 katë total ka qenë prej lobit. 11, dhe ju në cilin katë ndodheshit? Na ndodhëshim në katin e tretë, pastaj kemi zbrit për mes shkollëve emergjente, kemi dalë jashtë, mirë po ka qenë më e keqe se kemi qenë zbathë, e kuptonë? Qartë. Pastaj telefonin e patarune... Pra kishit lënë gjdo sende, kishit lënë në dhomë, si që keni qënë ashtu, keni dalë nga dhoma e hotelit. Absolut vetëm trupin që ke mujtë me marrë për vetë, dhe për për kemë ndu për gjamun. U bërë muje madhe, pra ishin shumë njerës që po zbrisin nga shkallët e emergjensës? Shumë.